pikërisht në ditën botërore të luftës së kundër kancerit mjekët shqiptar, i bëjnë thirrje popullatës për vizita sa më të shpeshta sepse rastet e kancerit po shtohen me shpejtësi në vend. Sipas statistikave zyrtare, rastet me kancer në popullatën shqiptare po shtohen me 6000 deri në 7000 persona çdo vit. Autoritetet u angazhuan për investime të reja në luftën kundër kancerit. Iliriana Golli ka përgatitur kronikën nga Tirana. Korridorët e spitalit onkologjik në qendrën spitalore Nën Tereza janë përdit plot me qytetarë që vizitojnë ose që operojnë nga kanceri në pjesë të ndryshme të trupit. Sipas statistikave zyrtare, në popullatën shqiptare rastet me kancer shtohen me 6000 deri në 7000 persona çdo vit, kryesisht janë kancerit gjirit e femrat dhe mushkërit e dyqinive. Shefi kirurgjisë onkologjike, doktor Agim Karaj, thot se kanceret janë një problemi madh, ato zbulohen me vonesë për shkak të fobive dhe mungesës informacionit, si dhe të mendësive të vjetra të popullatës. Shumica e rasteve vijnë në një shkallë shumë të zhvilluar dhe mjekimi është i dobët, por edhe vështirësitë administrative në këtë fushë janë shumë të mëdha, thot ai, duke nisur që nga fondet e pakta shtetërore. Fondet për kimioterapi janë të jo të mëdha, janë të vogla dhe nuk e përballojnë popullsinë tonë me incidencën e kancerit që kemi. Dhe shpesh të kimioterapi mbaroan, njerëzit janë detyruar të shkojnë privat, rrogat janë të vogla, nuk e përballojnë dot, kështu që rrinë dhe pamjekuar. Kjo gjendje është, domethënë, kritike për vendin tonë, që duhet që qeveria të mendojë dhe të rrisë këto fonde, këto buxhete, në mënyrë që të smuret të kurohen ashtu siç duhet. Zoti Karaj thotë se përballë zhvillimit të kancereve në Shqipëri buxhetet janë shumë më të ulta se çdo vend tjetër dhe nuk e përballojnë dot gjendjen kritike. Me të thënë drejtën jemi mbrapa domun, edhe për sa i përket aparaturave, për sa i përket disa mjeteve diagnostike që përdoren, ne themi si departamentu në kirurgji në Nën Tereza, dhe mjeteve diagnostike që duhet të jenë të përditshme. Na kanë prur ca aparatura të reja, një mamografi shumë të mirë që ne bëjmë përdore me sukses. Kemi mungesa në salën operacionit, me thënë drejtën. Autoritetet shtetërore të mjekësisë u angazhuan sot në ditën botërore të luftës kundër kancerit për të shtuar zbulimin e ershëm dhe parandalimin e tumoreve, si dhe për shtimin e investimeve spitalore për të mbrojtur shëndetin e popullatës, ndërkohë që po bëhen vaksinime të ndryshme për të shmangur kancerin e mëlçisë dhe atë të qafës së mitrës. Është një e vërtet e hidhur dhe e papranueshme që 1% e konsiderueshme deri në 75% e kancerit të gjirit diagnostikohet në Shqipëri në stadet avancuara kur kurimi është normalisht më i vështirë. Është plotësisht e mundur dhe domosdoshme që qytetarët të drejtohen periodikisht te mjeku i tyre i besuar dhe pa pasur asnjë shenjë të ndonjë sëmundjeve për depistim, për teste, për kontrole periodike e tjera. Po konkurenca mes spitaleve shtetërore dhe klinikave private si është? Shumica e të sëmurve vinë në spitalin shtetëror, thonë mjekët, sepse aty janë doktorët më të mirë, sepse çmimet janë zero ose minimale dhe sepse njerëzit janë të varfër, ndërsa klinikat private janë shumë të shtrenjta. Se një kancer gjiri po bëj një krahasim që në shtet kurohet pa lekë, me gjithë mungesat që mund kemi, një privat fillimi është me 2000 euro. Edhe kur del mund dalësh edhe me 3000 euro. Kështu që shumica vin tek ne. Po ne duam të ketë kondita për njerëzit që këto njerëz të kënaqim dhe të kemi kondita minimale, të kënaqim edhe të dalin të gëzuar nga spitali jonë. Që nga shërbimi, që nga dhomat janë të mira, të cilat shëdojnë, po të ysh janë dhoma i bret me fjallë. Edhe që nga cilësia e operacionet. Mjekët pohojnë se rastet që kapen në herët janë më të suksesshme, por ndërgjegjësimi i qytetarëve është i ulët ndërsa rastet me kancer shtohen ndjeshëm. Llojet më të shtuara kohët e fundit janë tumoret me metastaza në sqetull, kanceret e gjirit tek femrat deri 20 vjeçare, kanceret e testikujve, tumoret e nishaneve, tumoret e lëkurës. Të gjitha këto, thon ata, janë rezultati nënvlerësimit të shenjave të vogla që sëmundja ka dhënë shumë herët. Prandaj thon mjekët, më mirë një kontroll parandalues sot sesa mira ajo pa shëri më vonë dhe me humbje jetës njerëzore. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.